Po kem ka flasim për për ofertat që i bëjnë respektivisht po. planin që e, e po e shpërfaqin. Deri tash Ylli e tha që vetëm Vetëvendosja i ka prezantuar vizionin e që ishte praktikisht një rilexim i planit qeverisës që kishte më herët, po kishte disa disa risi që mua më pëlqyen, që është e vërteta. Çfarë të pëlqej? Po, për shembull, nuk kanë qenë planin qeverisës hekurudha për Prizren Bujanoc. Oh, S'ka qenë si, po, si ide. Dhe nuk ka qenë edhe një shumë tokësore, 5 gjimnaze klasike që më pëlqeu shumë. A mundë me shku me rast? A mundë me i përfundu një herë rrugë nëpër Kosovë se njerëz u tmerrun Po mujt me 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 udhtu qysh duhet. Unë nuk jam në qeveri. Po mirë te po flas në përgjithësi. Po flas në po, përgjithësi. A mundet qeveria? Premtimeve që po japin ata po thonë që një pjesë e madhe e tyre do të përfundojnë në vitin 2026. Kur o burrë po ju spisheni ato. Kur o vllai kry kur po kryhen qëto një herë. Kallza ju. Hekurudhë për Bujanoc, kryhet Prishtinë Pejë, Prishtinë Mitrovicë, Prishtinë Podujevë, Prishtinë Gjakovë. Po. Autostradën e Gjilanit s'o kry hala, ti thu hekurudhë për Bujanoc ka ka Shiko, ka premtu. a, për mua është me rëndësi Lutem. sepse Sami Jo, jo, na Frashëri mundëm, qyre, fontan dëshirash mund me Jo, bo jo, sa s'ka qenë sa fontan të mundem, dëshirash. Në absolutisht. projektin e vet Sami Fontan Frashëri Tetovën e ka dëshirash. projektu si qendër Edhe hekurudhore në kur vitin është, çka ka ndodhur me Tetovë? 1895. Çka ka ndodhur me Edhe Tetovë? tunelin për Prizren po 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 çka ka realizohet tash. ndodhur? Po Si s'është ide, kërkas ajo. gradualisht. Si ide, Po s'është gradualisht. kërkas ajo. Edhe unë Edhe kam një bashkimi ide, kombëtar. Rama baj, Jo, nëse jo, jam jo, gjallë, është u në vitin investuar. 2070 du me shku në Mars. S'di sa A lote janë muma? krye deri deri tash. Po jo përse nuk o kry kurgjo hiç po Po isha bre te Po Prizreni ti ashtu ishe ti. punu në atë punë. Ti ishe unë pa raportimet Po. gazetarëve çka o krye çka jo burr. Shiko, këto janë çështje që s'kryen për 24 orë. Po jo, jo, Projekte kemi 5 ka thënë vjeçare, 24 10 orë. vjeçare. 6 vjet, 6 vjet. 6 vjet, a ka vjet. mujt bile mu kry një rrugë në 6 Kosovë. vjet është. Për Podujevë për burr mu kry. Jo një, po i kanë kry me me qindra Po, jo, jo, kilometra. o. 650 kilometra Rama rrugë baj ishin. bre, jam tu fol Po. për arteriet kryesore të Lokale është Kosovës. fjala, po. Arteriet kryesore. Prishtinë Podujevë s'o kry hala o burr. Kur të vinë more nej ministër i ekonomisë, ai i infrastrukturës pyte mos më gjuj mua Jo për jo këto na jemi çështje. ka diskutojmë, se ju ka gjumë ty. Jo jo. Na jemi ka diskutojmë, se Rama Baja din që nuk e kam me me to, po na po e diskutojmë si problem. Asnjë rrugë kryesore nuk o kry në Kosovë, prej atyne që jon kon tu nisë domethënë. Po për qata ministri shkoi. Nuk o nis kurgjo re, nuk o nis kurgjo. Qato ekzistueset s'jon kry. Ministri pse shkoi në Durrës? Po le pse shkoi në Durrës tash ministri. Po çfarë ministri? Nuk është punë ministri. Është punë e vullnetit të kryeministrit. Po punë vullneti i kryeministrit nuk kryhet kurgjo. Jo, ministri i thoshte jo, që jo. rruga për autostrada për jo, Gjilan kryhet me kaq. Allah hile. E te Sadri që e keni bo, ja keni Liburn s'e kryte autostradë, që e kena me maru e Jo, Liburnin, Liburnin e kanë gënjye drejtor. Dhe ai është vunë lajthitje, e ka vunë lajthitje, e ka shpjegu Liburni mirë.